Krahas 10 shqiptareve, pjesë e saj si përmarrje prodhimi në Lezhë janë bërë dhe punëtor nga Bangladeshi, duke bërë realitet një nga deklaratat më të debatuara të kryeministit Edi Rama gjatë fushatës zgjedhore. 10 bangladeshës kanë bërritur në Shqipëri për një muaj, duke punësuar në një biznes të përpunimit të mbetjeve me origjinë shtazore. Mungesa alternatives në vendin e tyre i ka detyruar punëtorët nga vendi Azis Jugore që di drejtojnë Shqipëris, ndërsa shprejnë të kënaqur me kushtet e punës që ju janë ofruar. Unë kam ardhur nga Bangladeshi për të punuar këtu në Shqipëri, jam detyruar të vi këtu sepse nuk në ofrohet një alternative tillë në vendin tonë, kam lidhur kontratën me kompaninë e prodhimit Inka dhe deri tani jam i kënaqur, kushtet e punës janë të mira, e po ashtu në është siguruar edhe fjetje e ushqimi këtu afër punës. Do qëndroj këtu për një kohë të gjatë se nuk kam zgjidhje tjetër, pasi në vendin tonë nuk ka punë. Bashkë me të njohur të tjerë vendosëm që të vim këtu, pasi na thanë se kishte nevojë për punë. Unë jam i martuar dhe kam dy fëmijë, por duke qenë se në vendin tonë nuk na jepet një mundësi punësimi, u detyrova të vi këtu. Jam punësuar tek kjo sipërmarrje për një muaj dhe deri tani jam shumë i kënaqur me kushtet e punës dhe pagesën. Pronari na ka mundësuar akomodimin dhe punësimin këtu afër punës. Problem mbetet gjuha, por po mundohemi ta mësojmë sado pak. Përfaqësues të biznesit thonë se mungesa krahut të punës në Shqipëri i ka detyruar që t'i kthejnë syt nga vendet e tjera të botës dhe janë në pritje të lidhjes së kontratave të tjera me punëtor të huaj. Me zgjerimin e kompanisë të rregullave të punës natyrshëm që lind edhe nevoja për fuqi punëtore. Duke qenë në mungesë dhe duke qenë të ekspozuar gjithmonë nga kjo nevojë, i u drejtuam agjencisë Work in Albania, e cila na mundsoi ardhjen nga Bangladeshi të 10 punonjësve. Pavarësisht se jemi të hapur edhe me tregun e punës vendas, çfarë na ofron lokaliteti, por tani që jemi në kohë sezoni, dëshira është më e madhe për të shkuar në Shëngjin, për të punuar në Shëngjin. Ndjehem mirë deri më tani, po bëhet rreth një muaj që ato janë mes nesh në gjurin tonë. Ja kanë marrë dorën punës, ndjehem mirë në ambientin, me shoqërinë që ka krijuar. Kam filluar të flasin, të përshtaten pak me gjuhën tonë, duke përdorur edhe Google Translate me gjuhën e tyre. Ne jemi kemi ofruar akomodimin, një dietë ushqimore mujore, sigurisht edhe pagën mujore. Me një popullat prej 163 milion banorësh dhe të ardhura vjetore për frym prej 2227 dollar, gati 2.5 herë më të vogla se Shqipëria, Bangladeshi është një vend burim për migracionin e krahut të punës, ndaj dhe vetë kryeministri Edi Rama gjatë fushatës elektorale i sugjeroi një sipërmarrje fason në qytetin e Shkodrës që të rekruton të punëtor nga Bangladeshi.